shkruan Endri Shabani. Plazhet tona u a ke dhënë privat dhe me argumentin se ata i menaxhojnë më mirë se shteti që ti drejton. E kuptoj. Me këtë logjik ke premtuar që çdo privat që menaxhon plazhet do vendos një roje bregdetare për çdo 80 metër vi bregdetare lineare. Edhe këtë e kuptoj. Ajo që nuk e kuptoj është pse në 450 km vi bregdetare ka qendra administrues privat, 10 bashki dhe një qeveri, por nuk gjendet as edhe një roje bregdetare. Dje Anri ka shiku vetëm 18 vjeç, u mbyt në plazhin e Durrësit duke u përpjekur të shpëtonte dy fëmijë të tjerë. Ku i kishe rojet bregdetare? Tek ai plazh unë të tregoj mbi 100 zaptues me shezlongje. Ti më trego vetëm një roje bregdetare. Pak ditë më parë në plazhin e Palasës u mbyt një 53 vjeçar. Ku ishte ndima e shpejt? Por rojet bregdetare mi tregon dot ku ishin. Se investitorin strategjik e shoh vet që nga maja e llogaras madje. A më thua dot sa roje bregdetare ka sot në Velipoj, Shëngjin, Durrës, Vlorë, Himar apo Sarand? Gjatë kohës që ngrohesh në diell tek rezidenca e Dërmiut, a e ke pyetur veten ku janë rojet bregdetare? Si kryeminist i këtij vendi, a të bën përshtypje që në muajin e parë të sezonit turistik është mbytur mesatarisht një njerëz çdo 3 ditë, gjatë kohës që ishte në OKB. Atë Rarava të lexosh rezolutën e 28 prillit 2021 për sigurinë e plazheve? Si lider global që je, a e ke pyetur ndonjëherë veten çfarë ke zbatuar nga kjo rezolutë e OKB-s? Si një i majt që premtoje se kohës rrës me pagesi kishte ardhur fundi që para 8 vitesh, a nuk të bën përshtypje që privatët jo vetëm që nuk paguajnë taksa, por nuk përmbushin as detyrimet ligjore bazë për administrimin e plazhit që kanë zaptuar? Unë e di që ti nuk i respekton aq shumë shqiptarët sa të mbash premtimet që ju jep në përfushata elektorale. E kuptoj edhe që ti nuk ndihesh aq i aftë sa të drejtosh një shtet që i mban plazhet tona të sigurta. Por kam një kërkesë. Kur të kthehesh tek zyra jote e rrethuar me flutura, pasi të kesh bërë nja dy kosha dhe të kesh luajtur me lapsa me ngjyra, merr stilolapsin dhe firmos një herë të vetë me një vendim që shkon përtej xhepit tënd. Hiqu licencën çdo subjekti që ende nuk ka siguruar roje bregdetare në plazhin që e ke lejuar të zaptoj. Kaq është minimumi që meriton ky popull. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.